Të nderuar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Mirë se erdhët në Balkan Talks. Në emisionin e sotëm do të fokusohemi tek realiteti kompleks politik i krijuar në Republikën e Serbisë pas zgjedhjeve politike të 17 dhjetorit të vitit të kaluar. Për ta kuptuar më mirë këtë realitet dhe faktin se ku po shkon Serbia me këtë politikë aktuale, unë kam kënaqësinë që në lidhje direkte nga Beogradi të jetë analisti më i njohur politik dhe njëkohësisht drejtor i bordit ekzekutiv të forumit për marrëdhëniet etnike, zoti Dušan Janjić. Zoti Janjić, shumë faleminderit vërtet që gjetët kohë të bisedonit me ne. Ju lutem. Zoti Janjić, një fitore masive për Partinë Progresive të presidentit Vuçiç, por që ngadalë po bëhet e hidhur. Çfarë mendoni ju se po ndodh? It's really President Vuçić how to say, promoted the victory, absolutely victory at all levels. In reality, the situation is quite different. As we know, according to the many sources, especially in this moment relevant... Është një, si të thuash, promovim fitoreje për presidentin Vučić, absolutisht, fitore në të gjitha nivelet. Në të vërtet çështja është shumë ndryshe. Siç e dim, sipas shumë burimeve, sidomos në këtë moment nga vëzhguesit ndërkombëtar, është shumë e qartë se ato zgjedhje nuk janë të drejta, nuk janë demokratike dhe shumë vota u vodhën nga opozita, ose u transferuan nga teknologjia zgjedhore drejt Partisë Progresive. Duke lënë mënjan këtë, atmosfera në shoqëri është vërtet e tensionuar. Kemi shumë probleme, si qytetarët, si vend, si shtet. Institucionet shtetërore nuk funksionojnë. Kemi një krizë shumë të thellë në ekonomi dhe flasim për përditshmërinë e njerëzve të zakonshëm. Nuk po flas për presidentin dhe njerëzit e shtresave të larta. Në këtë moment kemi një problem shtesë. Kriza e Kosovës apo mënyra e keqe e menaxhimit u rikthye në Beograd. And in this very moment we have one extra problem, as basically the Kosovo crisis, or the bad way in which was managed, come back in the Belgrade. And now we are at the beginning. Tani jemi në fillimet e krizës së institucioneve politike. Mënyra e vetme për të shpëtuar është që presidenti Vučić ta ndryshojë politikën. Në këto momente është vërtet diçka që s'mund ta pranoja pa presion. Gjithsesi, pranimi i krizës serbe në progres dhe në muajt e ardhshëm do të tregojnë nëse kam të drejtë, por mendoj se do të kalojmë një krizë shumë të rëndë institucionale dhe sigurie. The progress and the next months will show if I am right. But I think that we will pass the really serious institutional and security crisis. Mr. Janjić, Zoti Janjić, kishte protesta masive nga opozita dhe qytetarët e thjesht pas manipulimit të votave dhe shumë parregullsive. Shumë vëzhgues vunë re se këtë herë ky proces manipulimi është bërë hapur në mes të ditës dhe në prani të vëzhguesve ndërkombëtar, që kësaj radhe nuk kanë heshtur, por kanë filluar të shprehin atë që kanë parë gjatë zgjedhjeve në formën e një parregullsie masive. Përse ishin këto kaq të pranishme gjatë datës së zgjedhjeve dhe pasaj? So present during the election date and after it. It's basically the last street protests were about elections, but they're the part of one change. We started from COVID period. We had the serious protest, especially in the May of... Në fakt, protesta e fundit ishte për zgjedhjet, por ishte pjesë e një ndryshimi. Ndryshimin e filluam që nga periudha e Covid. Kemi pasur protesta serioze, sidomos në maj vitin e kaluar. Patëm të shtënat në shkollë dhe ky ishte një rast shënjestrimi për të nxitur njerëzit dhe qytetarët e pakënaqur në rrugë. Në këtë rast kemi një farë proces ndërtimi në strukturat horizontale. Opozitarët politik protestuan, siç thatë, janë një pjesë e protestës. Pjesa tjetër janë studentët dhe organizatat e shoqërisë civile plus intelektualët. Ata do të ngrihen në protestë. Do të jetë për herë më e dukshme. Nga ana tjetër kemi qytetarët që kanë organizuar këtë organizim. Kur thanë strukturat horizontale, shumë sindikata po përfshihen në lloje të ndryshme negociatash me ndonjë sukses me qeverinë në rrugë. Këto vite u filluan nga protesta e sindikatave në institucionet arsimore. Gjithsesi, është më shumë se protestë kundër zgjedhjeve të padrejta, plus vëzhguesit ndërkombëtar.
Datën e zgjedhjeve Vuçiç e zgjodhi me shumë kujdes. E dinte shumë mirë se populli do t'ishte me pushime. Ndërkombëtarët, në Serbi nuk ka aq përparësi, sidoqoftë është e qartë që vëzhguesit ndërkombëtar ose Parlamenti Evropian nuk I njeh rezultatet e zgjedhjeve. Than protest against the unfair elections, plus international observers that basically the date of the elections were really carefully chosen by the Vuçić, and he knew very well that people will be on the holidays. That's internationals. Serbia is not so priority. Anyway, it's clear that international observers, OSCE, European Parliament, not recognizing elections results. Now we had Tani kemi deklaratën e fundit të Departamentit të Shtetit dhe është veçanërisht e rëndësishme që Washington Post, I lidhur me Bidenin, thotë se ekziston kriza në Serbi, ka nevojë për ndryshimet në qasje, jo në Serbi dhe Ballkan, por në politikën e Aleksandr Vuçić. Këtë po presin sigurisht opozitarët, por po punohet edhe nëpër institucione dhe tani prandaj e thash në fillim, krizën institucionale. Me siguri populli nuk do ta lejojë opozitën dhe Vuçić të vjedh mandatet. Nëse ata I pranojnë mandatet, mund t'i bllokojnë institucionet në të gjitha nivelet. Mendoj se kjo do të ndodhë. From oppositions to Vuçić to stolen their mandates. If they will accept the mandates, they could block institutions on all levels. I think that will happen. I see. Mr. Janić, in our... Kuptoj. Zoti Janić, në intervistën tonë të mëparshme, ju theksuat se tani është e qartë për komunitetin ndërkombëtar që Vuçići, nga zgjidhës problemesh, është ndërruar në vetë problemin. A e konfirmojnë zhvillimet e fundit për ju dhe qytetarët e Serbisë që ky është tani realiteti I ri me të cilin duhet të përballen në të ardhmen e afërt? Yeah, that's really a new reality. Now is the time for, especially, that is nothing new for local people, for us who are living here, but and especially the people who are not followers. Or basically I'm not basic in some way. Po, ky është vërtet realiteti I ri. Tani është koha për veçanërisht që nuk është asgjë për njerëzit, për ne që jetojmë këtu. Por veçanërisht njerëzit ose në një farë mënyre nuk janë ndjekës politik ose të tjerë si unë që janë neutral politikisht. Unë s'jam neutral, jam nga integrimi atlantik evropian. Dhe në thelb nga ky pozicion mund të them se është një problem vërtet I madh mënyra e menaxhimit të Vuçić. Por më shumë se kjo, është e rëndësishme për atë postimin e Washingtonit për atë artikull. Kjo tashmë është bërë diçka që duhet e respektuar dhe në dialogun e Brukselit, jo për Kosovën. E kam fjalën për vendet dhe qeveritë e ndryshme të Evropës, jo vetëm Hungaria, Kroacia dhe të tjera, që po bëjnë vërtet lojë të piset për sigurimin në Ballkan, përfshirë Bosnjën dhe Serbinë. Tani është koha që Departamenti I Shtetit duhet të disiplinojë partneritetin dhe partnerët në NATO. Për të qenë I qartë, kriza jon duhet të zgjidhet në nivelin politik përmes dialogut, por thelbi I krizës dhe zgjidhja është e siguria. E keni parasysh Kosovën. But the core of the crisis and solution is in the security. You know, Kosovo. Po. We have so nice stories, progress, but in the end, Banjska is not overcome. Kemi histori shumë të bukura për përparimin, por në fund ajo që ndodhi në Banjsk nuk duhet kapërcyer. Siguria nuk është vendosur dhe për këtë kemi shenjat e fundit që vijnë nga vetë qeveria, ata që përgatitin ushtrinë. Ishte vërtet e padrejtë për qytetarët që një gazetë e përditshme politike mjaft e rëndësishme në Serbi më 1 janar, në faqen e parë, printoi foton me njësitë e veçanta ushtarake që janë të përgatitura për çfarë? Më 1 janar. The photo with special units of army who are prepared for what? If 1st January. Yeah. Po. Basically this kind of the military, and I will finish now. Këto përpjekje me këtë do ta mbyll. Këto përpjekje për demilitarizimin e atmosferës janë të Putin që nxit Vuçić për të shkuar në një nivel më të lartë, që do të thotë se dikush duhet I thotë të ndaloj, duhet të diskutojmë problemet e BE-s, duhet të diskutojmë për problemet politike, po ashtu edhe problemet e rinisë që ai I krijoi bashkë me ndërkombëtarët. He created with internationals together. Mr. I'm not going details. Mr. Janić, how would you... Zoti Janić, si e shpjegoni ju deklaratën e ministrit të jashtëm rus Sergej Lavrov
i cili thot se perëndimi po organizon dhe zhvillon një gru shteti në Serbi, dhe kjo sepse Vuçiçi nuk e njeh Kosovën dhe së dyti nuk dëshiron të vendos sanksione ndaj Rusisë. Kjo ishte deklarata e tij. That was his declaration. That's so clear message that unfortunately only Moscow knows which time is in Serbia and what they could do. Është mesazhi shumë i qartë, fatkeqësisht vetëm Moska e di si është momenti në Serbi dhe çfarë mund të bëjnë në Serbi. Ata po i luajnë të gjitha letrat, në thelb kanë një instrument të fortë për të kontrolluar shoqërinë serbe, ekonominë, vetë Vuçiç dhe njerëzit rreth tij. Ai kontroll nuk është i bazuar në shërbimin sekret. Shërbimi sekret është i rëndësishëm, por është korrupsioni në sektorin e energjisë. Tani ata kanë, nëse mund të them, një parti të pavlerë. Mund të thonë diçka nga ministria dhe menjëherë pro-rusët në shoqëri dhe njerëzit përreth Vuçiç do të fillojnë të reagojnë. Në të vërtetë, nëse e dini më shumë, Moska nuk është e interesuar ta ketë më Vuçiç në pushtet. Ky është problemi. Nëse nuk janë të interesuar për këtë, do të thotë se janë gati për ta shkëmbyer, por me kë? Jo me shoqërinë serbe, jo me Vuçiç, po them se mbase presin departamentin e shtetit. On the power. And that's the problem. If they are not interested for that, basically meaning that they are ready to trade, but with whom? Not with Serbian society, not with Vuçić. I will say maybe that they are also waiting for the State Department. I see. Mr. Janić, I just wanted your opinion on an... E kuptoj. Zoti Janić, doja mendimin tuaj për një çështje të rëndësishme. Gjatë fjalimit të fitores së presidentit Vuçić në selinë e partisë së tij progresive, ai shoqërohej nga Milorad Dodik nga njëra anë dhe Andrija Mandić nga ana tjetër. Pati shumë komente në lidhje me këtë fakt. Cili është kuptimi? Pse Vuçiçi e mbajti fjalimin e fitores në praninë e liderit serb të Bosnjës dhe të serbëve të Malit të Zi? Of the Bosnian Serbian leaders and of the Serbs who live in Montenegro. It's basically that's what you call... Në thelb është ajo që cituat, ka disa argumente pse Vuçić vendosi të bëhet problemi. Ajo nuk është, si të thuash, budalla. He is not how to say, stupid guy. Jo, sigurisht që jo. Ai e njeh politikën, unë mendoj se ai e ka mbi llogaritur, mbi manipuluar. Zgjedhjet ishin një mundësi e rrallë që Vuçić të thotë, po, unë jam pro integrimit në Bashkimin Evropian, unë do të shkoj në atë drejtim dhe do të promovoj politikën evropiane. Pra do të punoj edhe nëse është e nevojshme, sanksione ndaj Rusisë. Ai nuk ishte i lirë ta bënte këtë, sepse është në det të thellë në komunikimin me Kinën, me shumë borxhe me Rusinë dhe në thelb ai llogariti mbi llogariti. Kjo është e para. Mandić, më lejoni të them se është e mirë kjo që ndodhi sepse ndoshta është paradoksale. He is really in serious deep sea in the communication with China, with so many debits with Russia, and basically he overcalculated. That's one. Mandić, and I will say that is good what's happened, because maybe it's a paradox. E kuptoj. It was so obviously shown that first of all, Mandić, Dodik, and other... U tregua qartë azi së pari Mandić, Dodik dhe të tjerët ishin të përfshirë në manipulimin me zgjedhjet. Sollëm njerëz pa nënshtetësi serbe për të votuar. Numri atyre njerëzve në gjithë përqindjen, në gjithë teknologjinë zgjedhore është mjaft i vogël, por është shumë i dukshëm. Ata ishin shumë, si të thuash, do të them shumë agresiv ndaj qytetarëve vendas dhe opinionit publik. Kjo është e para. E dyta, në thelb Vuçić tregoi se nëse do të donte, do të kishte shumicën absolute. E humbi, nuk u kualifikua. Për shumicën, për reformën nuk është e mjaftueshme shumica absolute. Duhet të kualifikohet. Ai u përpoq të siguronte vota për atë palë, të ashtu quajturit pro-rus dhe luftës serbe, kërcënimi serb. He lost it. He no qualified majority for reform is not enough absolute majority. It needed qualify, and basically he tried to provide some votes toward that side, so-called pro-Russian and Serbian war, the Serbian threat. Po. And what's happened? Basically, pro-Russians on the elections for
Çka ndodhur, prorusët në zgjedhje u eliminuan. Kjo që e vetvrasje, do të them se ajo foto nga festa e fitores së Vuçić ishte fundi i politikës serbe të luftës. Oh, that's very interesting. Kjo është shumë interesante. Thjesht doja ta kaloja këtë diskutim zoti Janić në një pikë tjetër. Pak para zgjedhjeve, qeveria serbe i dërgoi një letër Bashkimit Evropian duke nënvizuar faktin dhe po e citoj: Kosova është pjesë e Serbisë, por ne do vazhdojmë rrugën tonë drejt Bashkimit Evropian. Dua të them, këto dy koncepte e kundërshtojnë njëri tjetrin dhe nuk janë as pak në harmoni. Cila ishte ideja e saj, zoti Janić? Oh, dear friend, you forget the first sentence in the letter of Prime Minister. The first letter is important. We accept to implement all what we agree about the Kosovo. That two sentences is for basically local public opinion. That's first. Miki mirë, harrove fjalinë e parë në letrën e kryeministrit. Fjalia e parë është e rëndësishme. Ne pranojmë të zbatojmë të gjitha ato për të cilat e ram dakord rreth Kosovës. Këto dy fjali për opinionin e publikut vendas, kjo është e para. Nuk do ta njohim kur Kosovën, por fjalia e parë thotë se po e njohim de facto Kosovën. Mirë, nëse po e njihni de facto do të thoni, do të përpiqem të mbaj pozicionin tim, jo njohje të plot. Por kjo është për brenda. Pse ndodh kjo? Adresa e asaj letre ishte zëvendës drejtoresha, mund ta imagjinoni? Jo Boreli. Ky është vërtet një veprim i pist, i padrejt kundrejt opinionit publik në Serbi dhe serbët në Kosovë. Në realitet kemi shumë shenja të shumta të njohjes de facto në disa vende që do të bëjnë njohjen de facto. Por keni kujdes, është perceptimi, mund të them lëvizje shumë të mira për të pasur lirim për të lëvizur me makinën tënde. Recognition, that's that game. But be careful. It's perception of that, I could say, really good moves to have the freedom to move with your car. Natyrisht. For Albanians. But perception is... Për serbët dhe shqiptarët, por perceptimi është nga ana e Kosovës, sidomos në qeveri po e nxit, ne jemi fitues, politika jonë e reciprocitetit e mundi Vuçić e të tjerë. Në anën tjetër, në opinionin publik, njerëzit janë të paknaqur. Shumë njerëz janë të paknaqur, janë të manipuluar, nuk janë të informuar, veçanërisht njerëzit që besonin te Vuçić se ai do ta zgjat. Të gjithë në Serbi e din, vetëm disa njerëz me probleme të shëndetit mendor që Kosova është de facto e pavarur. Nuk është ky problemi, por problemi është gënjeshtra, që i gënjen njerëzit dhe ky moment, që është vërtet alarm i verdh, mund të them për Brukselin dhe Washingtonin. Diçka nuk shkon me mënyrën se si tani po e zbatoni normalizimin në Serbi, nuk lejohet zbatimi i ligjit dhe normalizimi me kalimin e ditëve fatkeqësisht nuk është i plot. Për ta mbyllur, edhe në Kosovë po pres kriza të reja sigurie. Do të vim në fund nëse nuk do të ketë reagim. Shoh britanik dhe të tjerë në vend. Something is wrong with the way in which now you are enforcing normalization in Serbia. You know, and the law enforced is not the law. And the normalization who is going those days, unfortunately, is not the full normalization. And just to finish, in the Kosovo also, I'm expecting new security crisis. We will come at the end of the story if reaction will not be, but I see the people, British and other on the spot, the really fast reaction. We need basically solutions. Por reagojnë vërtet shpejt, na duhen zgjidhje dhe krizat e sigurisë në Kosovë, në Serbi dhe në Bosnjë. Në fund, s'do të na duhen më Boreli dhe dialogu i normalizimit. Dialogu për normalizim ka mbaruar. Na duhet një konferencë për stabilizimin e paqes. Është krejt tjetër paket që mund të jap Bashkimi Evropian. That's completely different package than EU could deliver it. Exactly, and you are the first to... Pikërisht, dhe ju jeni I pari që e keni artikuluar këtë tezë, zoti Janić. Prandaj doja këndvështrimin tuaj. Ju thatë se nuk është më një dialog politik, është një çështje sigurie. Dhe duke pasur parasysh se çfarë po ndodh në Gaza, në Rusi dhe Ukrainë, kjo është një pjesë shumë e rëndësishme e Europës. Si e shihni ju? Cila duhet të jetë qasja e perëndimit ndaj Serbisë dhe Kosovës në mënyrë që të zgjidhet kjo krizë sigurie, siç e nënvizuat ju? To solve this security crisis as you underlined it.
Unfortunately, I could say that NATO members could not build a joint policy. That's first, especially thanks to the partners from European countries. That's the first. If you have an Orban, Fatkeqësisht mund të them se anëtarët e NATO-s nuk mund të ndërtonin një politikë të përbashkët. Kjo është e para, veçanërisht fal partnerëve nga vendet evropiane. Kjo është e para. Nëse keni Orbanin që mund të ndalojë ndihmën drejt Zelenskit në Ukrainë dhe mund të negociojë për miliardat për Hungarinë, diçka nuk shkon me Bashkimin Evropian dhe me NATO-n. Asnjë se ngre zërin, nuk ka asnjë zë në BE mes BE-s dhe Washingtonit. Gjithashtu nuk ka zë për reagimin e NATO-s për ndërtimin e sigurisë. Duhet një zë i qartë që vjen nga të gjitha anët. Tani ne dërgojmë disa aktivitete të veçanta, janë shumë të mirëpritur në Mbretërinë e Bashkuar. in some kind of separate activities, which those I am really welcome, of UK and Gjermania. Germany in some way, and Washington. It's come, but that is not enough. Në Gjermani, në një farë mënyre dhe Washingtoni, po bëhen, por kjo nuk mjafton. Pa një zë, pa luftë në Ballkan, ju jeni njerëz nga jashtë problemit të Gazës, si të thuash, problemit të Gazës dhe Izraelit. Ju jeni krahu perëndimor i asaj krize. Pa këtë, kriza e sigurisë nuk do të ndalet. S'do të vihet nën kontroll, ky është rreziku. Prandaj spam reagime nuk po humbin asgjë. Njerëzit nuk të ndalojnë. Për NATO-n, për serbët dhe për vetë Vuçiç, do të jetë më e lirë, më e ndërlikuar për të vendosur paqen. They're nothing losing. Basically, if people will not stop from NATO later, and for Serbia and for Vučić itself, will be more cheaper, more complicated to establish the peace. That was the message. Ky ishte mesazhi. Më duket se ishte mesazhi zoti Janit që erdhi nga Kosova, nga Lordi Cameron, i cili tha se Banjska ishte goxha katastrofike dhe nuk duhet të lejojmë të ndodhë një tjetër në kufirin midis Kosovës dhe Serbisë. Është pikërisht pra një krizë sigurie. Right. You know, but just to reflect the memory, few weeks ago, a General Secretary for NATO in Pristina said, and Skopje. Po, për të freskuar kujtesën, disa javë më parë, një sekretar i përgjithshëm për NATO në Prishtinë tha në Shkup që s'ka asnjë rrezik për luftë në Ballkanin Perëndimor që vjen nga jashtë. Kjo nuk është e vërtetë. Ka vërtet argumente se në selinë e NATO-s, në selim politike, jo ushtarake, sepse NATO është organizatë ushtarako-politike. Diçka nuk shkon as pak. Si mund të thuash, është fakt që Ballkani në vitet 90 ka të njëjtat prirje me lindjen e afërme. Është shumë e dukshme. Ka ndodhur në vitet 90, lufta në Jugosllavi filloi pas luftës së Irakut dhe Kuvajtit. Sharing the same, trends with the Near East. That's so obvious. That's happened, 90s. The war in Yugoslavia started after the Iraq-Kuwait war. I agree. Jam dakord. Zoti Janjić, doja të vazhdoja më tej. A është e qartë për opinionin publik serb se çfarë ndodhi në Banjska, sepse sipas burimeve të mia, duket sikur NATO-ja thuajse është e bindur plotësisht se ajo që ndodhi në Banjska është e orkestruar nga autoritetet e Beogradit. Unfortunately, people are not generally informed, opposition areas. Now they will be more informed, why? Because the students who were arrested cause of the attack of the city hall, they were punished. Për fat të keq, njerëzit nuk janë të informuar përgjithsisht. Opozita reagon. Tani do të jenë më të informuar, e dini pse? Sepse studentët që u arrestuan për shkak të sulmit të bashkisë, u ndëshkuan nga, si të thuash, nga ligji që duhet të jetë i zbatuar nga Radojčić. Ata i ndëshkuan më shumë se Radojčić. Tani kemi prokuroren Zonjën, që ka bërë punën e pis ditët e fundit. Tani do të shkojnë në gjykat për krimin organizuar, që do të thotë se Vučić e di shumë mirë që duhet të ndryshojë, si të thuash, për kufizimin e aktit në Banjsk, që atë rast do të qëndrojë në dorë të Beogradit. Kjo është, siç thash, është në fund të krizës son të sigurisë. Gjithkohës kemi këtë propagandën e lojës së sigurisë duke përdorur policinë. Kurti nuk është i pafaj.
Ai është partner në lojë, por Vuçiç është më i fortë, është proaktiv. Kur ata bën dëmin, u përpoqën ta mënjanonin, jo ta zgjidhin problemin. Zgjidhja do të ishte arrestimi i njerëzve të ndiqen penalisht. Kjo do të vijë si kërkesë ndërkombëtare nga Washingtoni me siguri. Se di si do të reagojmë ndaj Gjermanisë, çështja e Radojčić, pra e Banjskës, duhet të ndiqet penalisht. Ata do të ndiqen penalisht. Anyway, when they make the damage, they try to put that outside, not to solve the problem. Solving meaning arresting people, prosecuted, and that will come as international demands back from Washington, surely. I don't know how we react to Germany. That the Radojčić case, meaning Banjska, must to be prosecuted. And they will be prosecuted. Now, Vuçić... Tani Vuçić po e përdor Banjskën vetëm për të treguar se edhe studentët janë të njëjtin rrezik. Ka edhe manipulim me ushtrinë, ne kemi nevojë për ushtri sepse ne kemi problemin me fqinjet, pra Kosovën, dhe ne kemi problemet e brendshme, pra studentët dhe opozitën, plus kemi krizën e përgjithshme. Askush se përmend ministrin e mbrojtjes, as Ukrainën, s'po e përmendin Gazën. Është vërtet. Plus, we have the general crisis. Nobody mentioning Minister of Defense, not mentioning Ukraine, not mentioning Gaza. It's really narrow. Perspektive ngushtë. Politik për menaxhimin e sigurisë në Serbi, shumë e rrezikshme. Mr. Janjić, we became... Zoti Janjić, u njohëm me trajtimin mizor që ju bë zotit Nikola Sandulović nga shërbimi sekret pas vizitës së tij në Kosovë. Kishte edhe artikuj të shkruar që përmendnin përsëri emrin e Radojčićit si personi që orkestroi vandalizmin e kryer ndaj zotit Sandulović. Cili është opinioni juaj për këtë episod? Vandalism exerted on Mr. Sandulović. What is your take on this episode? I will not talk about the concrete details. The situation is more complicated. But generally, everybody knows, including myself, why not? Secret Service is doing their job. Nuk do të flas konkretisht për këtë, situata është më e ndërlikuar. Në përgjithësi të gjithë e dinë, përfshirë edhe veten, pse jo? Shërbimi sekret po bën punën e tij. Në vende si Serbia puna nuk është në rregull, po ndjekin kriminalët, por me kriminalët ka shumë njerëz nga shërbimi sekret dhe në politikë që po përfitojnë para. Ka edhe njerëz si unë në opozitarët dhe të tjerët. Mirë, pse jo? Dikur thosha se në Serbi gjithçka regjistrohet, por jo për ta dëgjuar dhe për ta analizuar. Për fat të keq, kapaciteti, do të them fatkeqësisht, kapaciteti i shërbimit ton sekret është vërtet i kufizuar dhe në thelb ka një element të krizës së sigurisë. Kur politika dhe shërbimi i sigurisë, shërbime të ndryshme kanë kapacitet të kufizuar, ata po bëjnë atë që do udhëheqësi. Njësoj besoj se është edhe rasti i Sandulović. Gjithsesi kemi shumë raste. Më e rëndësishmja, Sandulović dhe për shembull, diplomatët nga Kroacia janë student. Njerëzit që duan të protestojnë, njerëzit që po krijohen nga luftrat e krimit të organizuar, është çmenduri. The most important, the Sandulović, me and, for example, the diplomat from Croatia are basically students. People who want to protest and who are treated by the norms of the organized crime. Who is crazy? Okay. Në rregull. Më fal, kur çmendet Selia, edhe shoqëria do të çmendet. And the society must to be crazy. Kjo është e vërtetë. Prandaj është problem. Mr. Janjić, Zoti Janjić, doja këndvështrimin tuaj. Tashmë që kryeministri i Kosovës Albin Kurti e ka pranuar draftin e ri të asociacionit për komunat serbe, a mendoni se përveç asaj që po ndodh në Serbi brenda vendit, ka më shumë presion mbi Vučićin për ta mbajtur fjalën e dhënë për marrëdhëniet me Kosovën? The relations with Kosovo? That's during the Gjatë ditëve kur ne përfshirë ne diskutonin për Banjskën. discuss the Banjska. Po. Vuçić, Kurti, Petković, Bislimi. Hardly working. edhe Bislimi kemi punuar fort për planin. Kështu Vučić, sigurisht edhe Kurti, që disa sanksione nga Bashkimi Evropian dhe Amerika gjetën se Banjska është mënyra për të fituar kohë dhe për të marrë mbështetje. Ata kanë përgatitur një plan të mirëfillt. Kjo nuk është e keqe, por do të them pse përmenda normalizimin e pazbatuar.
Mënyra si u menaxhua pa transparencë në mes të krizës së rëndë të sigurisë dhe njerëzit ishin vërtet të shqetësuar për familjet dhe pronat e tyre. Të udhëhequra nga Borelli dhe Lajçaku, ky veprim është krejtësisht kundër suksesit, praktikës dhe teorisë së menaxhimit të konfliktit. Menaxherët e konfliktit dhe letësuesit. The serious security crisis. When the people were really worried about their families and properties, leading by Borrell in Lajçak, doing this kind of, that's completely against the successful praxis and theory of conflict management. Conflict management is basically a facilitator Po. functions of EU, is not to enforce. It is the created ambient in which Kurti and Vuçiç. Funksionet e Bashkimit Evropian janë të detyrojnë. Është të krijojë mjedisin ku Kurti dhe Vuçiç do të pranojnë. Gjithsesi e di padyshim që do të ketë shumë njohje si statuti, është edhe pagesa e energjisë, shumë njohje. Në fund nuk do të jetë normalizimi i Serbisë në Kosovë pa ndërtuar paketën e komunikimit serioz në çështjen mes Kosovës dhe Serbisë, por rregullat në lidhje me pronat, në lidhje me mbrojtjen e vërtetë të drejtave të minoriteteve. Kurti është gati të pranojë ligjin për pozicionin e kishës serbe, por nuk është puna e tij. Puna e tij s'është as të pranojë statutin. E di shumë mirë nga Brukseli. Ata kishin në fund, djali që po shkruante draft nuk ishte i sigurt cili draft ishte. Nuk u besoi atyre të drejtave të minoriteteve dhe të njerëzve në Serbi. Zbatimi, siç thash, është i rrezikshëm dhe dialogu politik ka mbaruar. Kemi planin, kemi dokumentet, marrëveshjen për normalizimin, kemi disa njohje. Do ta shohim të dy. Në javët e ardhshme do të flitet për sigurinë. Nuk përjashtohet edhe që kufiri do të mbyllet. And then the guy who was drafting, they was not sure which draft is on. I'm not believing in that kind of the minority and human rights anywhere. Kosovo, Serbia. Basically, enforcement, as I said, is dangerous, and basically the political dialogue is finished. We have the roadmap, we have these documents, agreement about the path toward normalization, we have some deliveries. We will see how. Ç'është kjo? Në thelb është vazhdimi i kopjes aq të dukshme të rastit të Gazës. Ç'po bëjmë? Po shkojmë në konflikt të hapur? Kjo është pyetja ime. Lordi ka të drejtë, britanikët e dinë shumë mirë, sidomos djali në fjalë, si po shkojnë gjërat. Jam në fund, është fillimi i vitit të ri, s'dua të jem aq i zymt. Place in the Gaza. What we are doing? Are we going in the open conflict? So That's my question. That Lord is right. British knows very well, especially the concrete guy, how these things are going. And I am, in the end of the story, is the beginning of New Year, not to be so dark. That, precisely, and this... Pikërisht, kjo është edhe pyetja ime e fundit, zoti Janjić, me që është fillimi i vitit 2024. A besoni se situata e sigurisë dhe situata politike do të stabilizohen mes Kosovës dhe Serbisë me ndikimin dhe presionin që fuqitë perëndimore do të ushtrojnë ndaj të dyja palëve? The Western powers will exert on both sides? Of course, because if you are comparing with 2022, 23, when we had the beginning of the, I would say, the building crisis, now we have so clear hotspots or the risk spots. Everybody now, I hope. Sigurisht, nëse e krahasojmë me 2022-shin dhe 2023-shin kur filloi ndërtimi i krizës, tani themi se i kemi të qarta pikat e nxehta ose pikat e rrezikut. Të gjithë e dinë, shpresoj që shumica e njerëzve do ta kuptojnë se problemi ynë është paqja e papërfunduar, problemi ynë është stabiliteti jo ekzistues, siguria, pa u futur në hollësi. Kur e kemi një mjedis gjeopolitik. Jam vërtet optimist se për Serbinë, për Vuçić, mund të jetë vërtet e trishtueshme, vërtet e dhimbshme. Nëse SBA-ja vendos që do të futim Serbinë dhe Kosovën në NATO në 2 vitet e ardhshme, do të jetë një mesazh i qartë dhe jam i sigurt. Mirë, Rusia do të thotë gjithsesi. Vuçić dhe Rusia presin që është e drejta e kompanive që borxhi duhet paguar. Ndoshta kjo do të shkëmbehet, kjo është ideja ime. That will be a clear message. And I'm sure, okay, Russia will say anyway, Vuçić,
And Russia was expecting that's basically the right of the companies that their debit must to be paid. Maybe that will be trade. Now I'm giving some idea. Please, people. Ju lutem njerëz, kemi shumë miliarda dollar, mund ta bëni Serbin të paguaj borxhet ndaj Rusisë për sektorin e energjisë dhe ta fusni në NATO? Ky është një veprim në një moment që e mirëpres. That's only enforced in which moment which I am welcoming. Mr. Janic, Zoti Janic, shumë faleminderit për qartësinë e përgjigjeve tuaja. Ju jam shumë mirënjohës. Shumë faleminderit. Kënaqësi, gjithë të mira. Faleminderit. të nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte Balkan Talks për ditën e sotme. Deri në takimin ton të radhës, nga unë Franko Egro, faleminderit për vëmendjen dhe mirupafshim.